Duke filluar nga data 2 maj, të gjithë fermerët e qarkut të Shkodrës mund të aplikojnë për të përfituar subvencione, pasi tashmë qeveria ka miratuar skemat mbështetëse të këtij viti për sektorin e bujqësisë. Është drejtori rajonal Mustaf Kraja që bën të ditur një fakt të tillë. Skema pothuajsisht në total nuk ka rritje. Por është përpjek nëpërmes skemave me rrit numrin e përfituesve. Kjo skemë në krahasim me vjet ka disa ndryshime dhe ndryshimet konsistojnë në rritjen e përfshirjes një numri më të madh të fermerëve. Aplikimet do fillojnë me datën 2 maj dhe do mbarojnë me datën 31. Pra, gjithë skema fillohet me 2 maj dhe ju lutem, ju bëj me këtë rast duhet ju bëj thirrje fermerëve që mos t'i lajnë, për ditën e fundit, pasi duke u lanë ditën e fundit, bahen gabime, mesin dokumentat duke i dërzu me nëzitim pa firma, dhe për një firmë, për një mangësit vogël, agjensia e pagesave nuk e financon projektin. Dhe lutem që ai që ka nërmën e ka nda mene me apliku, letë vinë sa ma shpet, sepse edhe koha e aplikimit ka të bajnë në rreshtimin e fituesve. Sa më shpejt, aq më shpejt të rreshton kompjuteri dhe met i pari. Drejtori Kraja thotë se këtë vit është zgjeruar skema e mbështetjes, ndërsa tregon edhe drejtimet kryesore në të cilat konsiston ky zgjerim i skemës. Drejtimi kryesor në bujqësi i qarkut Shkodër i është blegtoria, në tërsi tim të gjithë i lopët të gjitha, bimë medicinale, bletaria, vreshtaria. Dhe në këto drejtime synojnë skemat e bujqësisë mbështetja me subvencione, ku konsistojnë ndryshimet në këtë vit. Kryesisht në blegtori, numri krerëve vjet ka kanë minimumi 100 krerë, maksimumi 300 krerë. Si vjet është minimumi 50 krerë, maksimumi 200 krerë në timta, 12.000 lekë për krerë. Shkodra është e para që ka prezantuar skemat mbështetëse të këtij viti, ku të pranishëm në takimin me fermerët e këtij qarku ishin edhe përfaqësues të AZBR-së.